Prej ditës së sotme, miliona besimtar musliman nisin muajin e madhërisëm të Ramazanit me agjërim, lutje e adhurime ndaj Allahut. Myftiu i Tiranës Ylli Gurra sqaron se ky është muaj i sakrificës e shpërblimit të madh. Fillimi i këtij muaji starton apo është në varësi televizjes së Hënës, pra të kalendarit diellor. Konkretisht për vitin e si vjetëm 2015 apo 1436 Hijri, sipas kalendarit hënor, fillon ditë e njëjtë dhe mbaron me datë 17 korrik 2015 që është dita e Bajramit të Ramazanit. Agjërimi ka nisur sot prej orës 5:02 minuta të mëngjesit e do të zgjas një muaj deri në 17 korrik në orën 20:19, ku do të jetë edhe vakti i fundit i agjërimit për këtë vit. Myftiu Gurra sqaron se për shkak të pozicionit gjeografik të Shqipërisë besimtarët musliman do të përballen për të tretin vit radhazi me një Ramazan të vështirë, pasi kohëzgjatja e agjërimit arrin deri në 17 orë në ditë. Muslimanët shqiptar, marë parasysh edhe pozitën tonë gjeografike, janë përjetojnë një nga Ramazanet më të gjata, thuajse, filluar që para 3 vitesh, do të vazhdojmë ndoshta edhe 2-3 vite, ku është harku më i gjatë kohor i agjërimit apo i të qëndrit larg i tërheqjes apo i shkëputjes nga ushqimi për i harku kohor 17 orë. Më 13 korrik muslimanët do të kremtojnë natën e madhe të Kadrit, ose e njohur ndryshe si nata kur në tokë ka zbritur Kurani, ndërsa në ditën e fundit të Ramazanit festohet dita e parë e Fitr Bajramit. Gjatë muajit të Ramazanit, besimtarët musliman kanë disa rite të veçanta, siç janë ftesa e njerëzve të dashur për të ndarë bashkë syfyret ose iftaret, ndarja të mirave me ata që nuk kanë, e shumë të tjera.